Përshëndetje. Ame. Çemi. Përshëndetje. Je. Si ja kalove? Je. E, po sa pan, sa pas të ti e më. A ma mos pyet më gjithë në sa të njëti të njëti binë shumë veta. Si që ke për mirë je? Mirë, po ça e ke atë kovën mrapa? Kë? Ça e ke atë kovën? Ça e ke atë kovën mrapa? Ha. Gotën në gjuhë. Ja kam gotën në gjuhë. Goca jote është më? Po, goca ime. Mashallah. Ta kesh me jetë. Ro, ti mirë je. Shumë mirë, do flasësh me këta të mu. Me këtë dush, ke që më e bukur këtë tjetër. Edhe mirë, po me këte, që do më mërë të mu, në beqarë. O jetë, atë më si je. Bash mirë, që vëndë të më mirë. Mirë je. Mirë, Mami, babi, për vete. Mirë, fare, top, ti si ke qenë nga jeta e mirë, mirë, mirë. Ti mirë për vete. Ke motra, vëllezër, ke. Kam sa dush, kam. I kesh me jetë, inshallah. Rroftë, gjithashtu. Sa vjeç je ti? Unë? Sa thu ti, sa thu ti për shembull? Teme, po, mund të jesh tek 22 vjeçe, a ma e vogël dukesh. Haj, e gjete, she? Mos u bë dasmë. Mos u bë dasmë. Haj, të më theni bashkë. E bom vetë se largu dasmë. E, haj, të më themi bashkë. O, mi shmirë. Po e beqar të të ke nusen? Jo, jam beqar. Po pse ku ti ke nusja ty? Urdhëro? Nuse, ku ti ku? Nuk e ka ka ik në Itali. Se të mboj në dokumente. E rrifshe ti nuse? Po jo me nga që jam jetoj me një dhomë. A, unë s'ka jo, unë jetoj me një dhomë, nuk kam problem. E unë jetoj me një dhomë gocën e maj unë edhe nusja, dhe maj të ditë gocën. Jo, s'e ka problem, vetëm të lidhet me ty, të martohet me ty. Po më shpirt të ka, e yll fare. Dhe që je më e bukur. Po banjën e ke të bukur ti? Po më kam. Me pllakat mira, kam me dush. Nuk kam shumë internet shumë. Nuk kam internet shumë aty të kaja. E, më lëviz, më lëviz, rri në vend. Jo, ja, le të lëvizi. Një sekundë. Sa güzel kjo e nesi. Uuu, ti ma prishe menjen mu, Ardi. Oj, do më thosh me këte apo me mu tashti? Me ty për po thash. Të veç më burë se janë.